Shikues, selam aleikum. Jemi edhe sot së bashku në transmitimin e drejt për drejt në kuadrë të muajt madhërishëm të Ramazanit dhe sot po e përmbyllim këto takime të drejt për drejt asaj përket këti muajt madhërishëm. Sot do të flasim sërish me tëftuarin ton Hoxhë Lukman Hoxha, me cilin do të trajtojmë pyetjet të cilat na kanë mbetur pa i realizuar e sigurisht do të pranojmë edhe telefonatat tuaj të cilat mund të realizoni nga ky moment në numrin e telefonit të shënuar në ekranin tuaj televiziv. Sot normalisht ju nëpërmjet telefonatave mund edhe të na e bëni nga një koment dhe të na përshkruani tër muajin Ramazanit, pra si keni kaluar gjatë këtij muaji dhe cilat janë ndryshimet që ju tashmë keni filluar të vreni në këtë muaj. Hoxhë, selam aleikum, mirë se erdhët. Wa aleikum salam wa rahmatullah, mirë se jeni. Atëre me që Hoxhë, kjo pyetje që do t'ju drejtoj tani do t'jetë edhe një herët edhe pyetje për shikuesit. Na e përshkruani muajin e Ramazanit të këtij viti, si kaluat gjatë të gjithë këtij muaji. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin was-salatu was-salamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahu na madhruar, falenderojm për begatitë dhe dhuntitë e tij. E sidomos që na mundsoj të agjerojmë këtë muaj të bekuar dhe na mundsoj të arrim begatin dhe madhështin e këti muaj të shejt. Salavatet dhe selamet për shëndetet ja dërgoj Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes e ti, shokve të ti dhe gjitha ta që ndjekin rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Me të vërtet është knatësi për agjeruesin të përjetoj begatit dhe dhuntit dhe mirësit që ka kjo muaj që Allah subhanahu wa ta'ala i ka përgatitur për besimtarët, për të cilat begati fatkecisht janë të privuar ata që nuk e agjerojnë këtë muaj dhe nuk i nënshtrohen urdhrave dhe fjalët të Allah subhanahu wa ta'ala në këtë muaj të shenjt. Unë si besimtar mund të shprehi për vetën po edhe për atmosferën që kemi pa në këtë muaj. Ka dashtë Allah subhanahu wa ta'ala kemi kaluar një muaj shumë të begat, duke falur namazin e taravis, tash kohën e fundit dhe namazin e natës. Me të vërtet kemi përjetu kënaqësi të cilat nuk përshkruhen, të cilat kënaqësi do t'i dëshironim edhe ditëve dhe muajve tjerë, po që fatkecisht duhet që vetëm brenda një vitit, spaku në mënyrë të organizuar, sepse namazin e natës vazhdon të jetë gjatë tër vitit. Mirë po atmosfera që e gjejmë në xhami gjatë muajt Ramazanit, ndoshta gjatë ditës atmosfera Ramazanit ndoshta deri diku është pak e zbehur. Megjithatë e vrejmë edhe në kohën e iftarit, domethënë zbrazën rrugët, mbyllen dyqanet, të jep një emocion të mirë që alhamdulillah vëllezërit besimtar spaku ata që agjerojnë janë të kujdesshëm ndaj këtij muaji të shenjtë. Ata që nuk agjerojnë sadokudo ju imponohet edhe prej tjerëve kur ti mbyllen dyqanet dhe zbrazët qyteti, edhe ata s'kanë çka të gjinde në qytet, është domethënë një ndjenjë mirë. Sa i përket përparimit dhe avancimit ton, duhet secili të bëjë një llogari në fund këtij muaji, çka ka shtuar të mirë për vetveten dhe cila është ajo dukuri negative të cilën e ka larguar. Sa ka qenë i mirë me familjarët, me të tjerët, sa ka qenë bamirës, sa ka shtuar namazin, nëse ka falur vetëm farzet, ai ka shtuar edhe sunetet. Nëse nuk ka qenë 5 kohë namaz, vetëm me gjuma i ka falë edhe kohë tjera. Dhe më thonë, është Ramazani një rast për një përmisim të dukshëm. Që edhe pas Ramazanit besimtari mund të vazhdoj, dhe më thonë duke praktiku fejnë Allahot në mënyrë. Ne nuk kërkojmë, dhe më thonë, nëse jashtë Ramazani, nëse krasojmë se prej shkallës 1 deri në 10, shkalla me nalt e besimit dhe veprave, nuk themi se nëse jashtë Ramazanit ke qenë deri në shkallën 4-5 dhe në Ramazan ke arrit 8-9 për shembull, të vazhdosh prap pas Ramazanit, sepse kjo është e pamundur, si mos për ata që nuk janë mësuar gjatë tër vitit. Po nëse ke qenë 4,
dhe ke shtuar në Ramazan 8-9, atëherë le të bish deri në 5 apo në 6, domethënë një shkallë më lart me qenë. Apo edhe në atë shkallë që jemi, vetëm se me qenë në formë më të rregullt, me përkushtim më të madh, domethënë nëse gjatë namazit nuk e qeni përkushtuar, tani ke shtu përkushtimin. Bëmirësia ka qenë domethënë më e rrallë, tash e ke shtu më tepër, edhe nëse nuk janë shtu veprat, po të njëjtat ju është shtu kualiteti, kjo është mirësi e mjaftueshme. Elus Allah subhanahu wa ta'ala të na ketë pranu neve këtë agjerim, të mos na gjuaj për ftyre edhe të dalim, do më thonë, duar dhe gjepa zbrazër nga kjo muaj i bekuar, sepse kjo me dëvërtet është mjerim i rënd për ata të cilët nuk kanë përfituar nga kjo muaj. Po, përmendët më herët namazin, si kur më orientuat të këpytja e parë, thote selamu alaikum, desha të pyes hoxhën se si mund të përqëndrohemi sa më mirë në namaz. Si të përqëndrohemi në namaz, kjo është çështja kryesore ndoshta që do ta prekopoj një musliman. Për arsye se me të vërtetë namazi ka vlerën shumë të madhe dhe rëndësinë dhe obligueshmërinë. Por Allah subhanahu wa taala kur na ka obliguar këtë namaz, nuk na ka obliguar vetëm të na ndajë një kohë të ditës për të na kufizuar dhe për të na privuar nga jeta, nga përditshmëria, po për të jetuar disa çaste të rëndësishme për shpirtin. Njeriu është i krijuar prej dy komponenteve, materjes, trupit dhe shpirtit. Materja është e tokës, është e ulët, shpirti vjen nga lartë. Në namaz, dhe më thonë, aktivizohet edhe ana trupore, materje. Mirë pa jo që më rëndësishme është aktivizohet, është shpirti. Sepse shpirti dënë të ngritet lartë. Dhe namazi është mundësia me mirë për besimtarin që të ketë komunikim me pjesën qëllore, me anën qëllore, me lartësin. Sepse aty i drejtohet Allahut subhanahu wa taala, aty i lexon fjalët e madhërishme të Allahut, aty e përkujton madhërinë e Allahut subhanahu wa taala. Dhe s'ka dyshim që namazi është ajo që duhet besimtarit më së shumti ta preokupoj që ta bëjmë formën më të mirë. Mirë po, duke qenë të angazhuar gjatë ditës dhe mendja e njeriu jo shpeshherë mund të orientohet ashtu si ne dojmë, ajo fluturon pa na pyetur ku e si. Si të përqëndrohemi, atëherë duhet besimtari të kujdeset para namazit. Do më thënë, prej kohës kur merë abdes, leta merë abdesin me kujdes. Jo abdes, do më thënë, një larje shpejt. Po leta merë abdesin me kujdes dhe leta di se pas këti abdesi, do të delë para Allah subhanahu wa taala. Ashtu si transmitohet prej sahabëve, më duket Othmani radiallahu anhu. Kur ka marë abdes, është zverdhur. Ka thënë, e kanë pyetur pse ndodh kjo, po thotë se pas ky abdes më përgatit mu për namaz, në momentin kur do të takohem me Allahun subhanahu wa taala. Dhe nuk e di se si do të dal para Allahut. Domethënë e ndjen vetveten mangësinë njerëzore që e ke në pamundësinë për të arritur atë që Allahu dëshiron nga njeriu. Dhe kur të lidhesh në namaz, domethënë prej tekbirit fillestar, mundosh që të përqendrohesh prej niyetit, duke ditë se çka po fal. Nëse je duke u falur vetëm apo je duke u falur me imam në namaz, e përkujton vetveten se kur merr tekbir, aty më nuk ke lidhje me askën tjetër. Askush nuk mund të ndërhyjë në jetën tënde dhe as ti nuk mund të përgjigjesh për dikën tjetër. Je i vetmuar në namaz. Nëse je me imam, prapë je në xhami, unë për vete shpesh herë kur më kujtohet që të përqendrohem në namaz, se të thënë drejtën, na e falim namazin, po jo gjithherë përqëndrohemi në namaz. Shpesh llogaritë e dunjas na i krym namaz, edhe punë që i harrojmë gjatë ditës na kujtojnë namaz, po duhet të mundohemi, sado që kemi mundësi. Atëherë pej gjëra që më shumë ti ndikon të unë për të përqëndruar në namaz, është se kur jam në namaz, sidomos në xhami, dhe shoh para vetes vëllezërit besimtar duke u falur, safat e rreshtuar, automatikisht më përkujton një ndjenjë kur do dalim para Allahut subhanahu wa taala ashtu të rreshtuar sikur melekët që do dalin para ti. Dhe para mendon vetveten se nëse je në rresht 4 apo 3 apo të fundit, sado që je mbrapa do të vi rradha kur do të jepësh përgjegjësitë Allahut subhanahu wa taala, kur do të llogaritesh për veprat e tua. Dhe nuk e din se libri i veprave do të jepet në anën e djathtë apo në anën e majtë. Automatikisht këtë ndjenja që besimtari përkujton ose siç kanë porosit dietar ta përkujtoj se para te është Allahu, në anën e majtë është xheneti, në anën e djathtë xhehenemi, e mbrapa te është meleku i vdekjes që është nis. Domethën koha
që ne jetojmë është koha që meleku i vdekjes ka marrë urdhrin për të ardhmen a marrë shpirtin. Ta përkujtojmë se namazi që e falim mund të jetë namazi fundit. Së më bashkë dje e lexova një rast ku një djalë përshkruante babën e tij edhe kishte vendosur një titull interesant në temë. Thoshte, më lajmëruan për babën që vdiq e u gëzova. Kur e dëgjova alarmin e orës, u mërzita. Një titull interesant, si më u gëzu për babën. Po kur e lexova tregimin, shpjegonte për babën e tij i cili 70 vite ka hyrë para muezinit në xhami dhe ka falë namazin. Dhe për një prind të till, i cili kishte qenë i verbër dhe shpesh herë kishte ngoditur vetura gjatë rrugës, prapë se prapë nuk e kalon namazin xhami. E thot për këto mirësi që edhe në fund kishte vdekur në sejdë. Normalisht që ai njeri që vdes në sejdë është ai i cili vazhdimisht gjendet në namaz. Si mund të vdes në sejdë ai që tërë natën e kalon kot ose ditën? E gjitha këto na shtin që ne, domethënë nuk e di momentin e fundit, a do të jemi të vdesim në namaz apo jashtë namazit. Andaj mund të kemi vdekur në namaz, e si të vdesim në namaz duke qenë të hutuar. Por më së miri ishte do të ishte që të jemi të përqendruar, sidomos kur jemi në sejdë duke ditur se jemi më së afërti Allahut subhanahu wa taala. Këto janë domethënë disa gjëra momentalisht që më kujtuan. Dhe më thonë shikuesit mund edhe të referohen të disa broshura ka lidhur me këtë. Më duket se Sheikh Saleh Munajjid ka një liber disa këshila, po 30 këshila si të përqendrohemi në namaz. Aty do më thonë se këto këshila mund t'i përshtaten dikuj, po mund dikuj të mos i përshtaten, ndoshta aty mund të gjej atë që është më e përshtatshme për veten e ti. Po, kalem me pytjen e radhës të të selam aleikum juve, desha t'ju bëj një pytje për një vajzë që e kam të smur, ju lutem, a mund të na tregoni ku ta dërgojmë këtë vajzë, ka 3 vite që nuk ecën. Vajza cila është sëmur, në kuptimin që, do më thonë, e normalës ishte që ajo dhe të ecte, mirë po ajo nuk ecë. Sigurisht këshila jo në parë është që duhet të drejtohemi mjekve, ekspertve të kësaj lëmije, do më thonë të shkojmë në kontrola mjekësore. E nëse ata nuk kanë dhe një përgjigje konkrete, atëhere, do më thonë, nëse mundësit materiale janë, atë le të shkojnë dhe një mjek apo jashtë vendit ku aparaturat dhe mjekët janë më të specializuar dhe më ekspert. Po nëse dhe ato nuk bëjnë do një dobi dhe fizikisht, dhe më thonë, fëmiju është në regull, atëherë mirë është që të shkohë të disa për i hoxhallarëve, kolegëve tanë të cilët fryjnë me anë të Kur'anit dhe sunetit, dhe ndoshtë Allah subhanahu wa ta'ala aty ka përcaktuar shërimin dhe fryrja me Kur'an dhe sunet është praktike për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Kurani është shërim për besimtarët dhe le të shkojnë të vëllezërin varet prej qytetit në të cilën jetojnë të konsultojnë me hoxhallarët që janë prezent dhe sigurisht do t'i orientojnë të ata që janë më kompetent për këtë. Le t'ju ikin hajmalijave, le t'ju ikin fallxhorve, le t'ju ikin shkrirjes, plumb dhe këto, domethënë besdytnive të ndryshme, por le të shkojnë të vëllezërit që janë të besueshëm fetarisht dhe moralisht dhe ata le të bëjnë rukjen, do më thënë që gjënë gjënë e shëriatit, fryrjen që i thejme në gjënë tonë, me Kur'an dhe sunet, dhe ndështë Allah subhanahu wa ta'ala dënë që vajza juaj të shërohet dhe të ecë, dhe Allahut ju knaqë me të në jetën të uaj. Po, kaloj me pytje në radhës, e selamu alaikum, po du me pyt hoxën, a bën me u falë që shdi, apo jo? A bën me u falë që shdi, një pytje jo dhe shumë e qartë, varet kush e ka bërë këtë pytje. Nëse është në moshën e re, nuk bën me u falë që është din. Sepse faljen nuk i kemi na nga vetë vetja. Asë që e bëjmë nga dëshira se po kemi qef me u falë, edhe të falë na si të dua. Faljen e kemi urdhër për Allah të madhëruar. Allah na ka obligu namazin dhe na ka mësu si ta falim namazin. Në përmjet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Por, nëse ka kalu kohë gjatë, nuk ka pas kush me të mësu në familje, dhe jeni në moshë që vështirë është, do më thonë, ti mbash mend lutjet, formën e namazit të sakt. Atëherë në këtë rast mund të themi, falu ashtu si mundesh mas mirë, jo si të duash. Do më thonë, si të duash, nuk ka namaz si të duam. Por ka namaz të falimin në formën më të mirë të mundshme. Nëse është në pytje për ka përmendja, dhikret dhe ledzimi, ledzo atë sa din. Nëse është nga aspekti fizik, mundësia e ngritjes dhe ulljes,
prapë edhe ajo e falë në formën më të afër të namazit, të mundshëm. Por nëse nuk mundesh, Allah subhanahu wa taala nuk ngarkon më shumë se atë sa mund të përballosh, atëherë fal namazin atë sa mundesh dhe atë sa din, duke u përpjekur që ta bësh në formën më të mirë. Po, inkuadrojmë tani telefonatën e parë për sot. Përshëndetje. Selamu alaikum. Aleikum selam. Do të shajmë ti çfarë ojës më apo? Po, patjetër. Në nëmë për klytë për të që gjashtit mas Ramazanit, dhe në dhe mas Bajramit mas, më në gjinu edhe gjasht para dvogtit. Gjasht para? Dvogt. A është vitin gjinu apo ju? Po, është shumë e qartë pyetja ju e falimderit që nga telefonuat. Aleikum selam. Po, është? Agjerimi gjasht ditve pas muajt Ramazanit, konkretisht pas ditës e parë të Bajramit, do të thonë, pasi të përfundon Ramazani, dita e parë e Bajramit është rrëpsisht e ndaluar të agjerohet. Ajo është ditë feste, ditë gëzimi, ku ne e madhrojmë Allahun subhanahu wa taala dhe e adhurojmë atë duke u dëfry. Pas ditës së parë, përfundon dita e Bajramit dhe më njëherë ata të cilët kanë dëshirë të plotësojnë 6 ditët e Shawalit, për të cilat pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë ai që agjeron Ramazanin dhe i plot e përcjell atë me 6 ditë të Shawalit është si ta ketë agjeruar tër vitin. Ajo do më thonë është sunet dhe mirë është t'i agjeroj. Mund t'i agjeroj se cila dit një nga një, të një pas njëshme. Por mund t'i agjeroj gjatë tër muajit, hanën edhe tejtën. Ose ditë të caktuara më vërsisht nga disponimi, gjendja, se ndoshta dhe me njerë pas Bajramit sigur është traditën e nuk mundim e se vinë musafir, shkojmë musafir ditën e 2-3, do më thonë duhet të hajmë dhe të pimë. Pasi të kalon ceremonia festive e Bajramit, mund të fillojmë me një herë agjerimin e 6 ditve. Ose ndaras, ose të një pas njëshme. Ndërsa, sa i përket 6 ditve të agjerimit para Bajramit, Kurban Bajram, nuk ka të përcaktuar nga ana e fesë Allah subhanahu wa taala për 6 dit. Ato 10 ditët para ditës Bajramit, ose me ditën e Bajramit, janë për 10 ditve më të mira të vitit. Dhe më thonë, nuk ka vepër më të mirë që besimtari e bën gjatë tër vitit se sa në atë ditë. Andaj nëse një njeri dëshiron të bëjë një vepër me cilën dënë që të fitoj shpërblimet e Allah, le ta zgjidh këtë ditë. Pra qenë kënë 10, përkatësisht 9 ditë të preferuar. 9 ditë të preferuar. Dita e 10 është dita e Kurban Bajram, për cila është ndaluar pashtu të agjerohet. Këto 9 ditët e para është mirë të agjerohet, të bëhet sadak, të ata që janë në haqë, të shkojnë, që do të thonë dojnë me shkun haqë, e kanë është koha e haxhit. Për ata të cilët nuk janë në haxh, është mirë që të agjerojnë, të bëjnë vepra të mira, e posaçërisht ditën e 9 që është dita e Arafatit, domethënë nata e Bajramit. Një ditë para Bajramit, domethënë është mirë që të agjerohet sepse besimtarët që janë në haxh, atë ditë janë në Arafat, ndërsa të tjerët që janë në rruzullin tokësor, është e preferuar të agjerojnë atë ditë. Shpërblimi i secilës është fshirja e mëkateve të vitit kaluar dhe vitit që jemi. Por, dhe më thënë, të 9 ditat, po që se agjeron, ose 6 dit, 7 dit, 3 dit, cila do dit për i këtyre të agjerot, është mirë, por jo diçka e të përcaktuar nga ona pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, si 6 dit. Po, pranojmë tani një telefonat tjetër nëse kemi në linje, si duket, regjie kemi po, telefonat. Po, selam aleikum. Aleikum selam. Të isha me bëni për të ojës, na e dina që famë na zakonesh në muajnë komplet, për shkak një problemi në sojza për ciklit menstrual, nuk mërën me pas komplet agjërushëm, po e kam me ndëprerje. Edhe pas Bajramit e dina që dhëtë me la burgjin, po na dhëtë mas pari me la burgjin, a me ndinu 6 dit që janë me përcjellë Ramazanin. Faleminderit, selam aleikum. Aleikum selam, ju faleminderit që e ngritët që të qërë kjo është mjaftë. Shumë e rëndësishme, dhe më thonë për gjysmën e njerëzimit, dhe më thonë gjenin femërore të cilat, dhe më thonë, Allah subhanahu wa taala i ka krijuar në atë formë që nuk kanë mundësi të agjerojnë komplet. Dhe më thonë në rastet generale, ka raste specifike, ato që janë më të shtyra në moshë, ose kur cikli nuk i vjen në kone Ramazanit, si do që tjetë. Më mirë, më udhës, më preferuar është që gratë të cilat kanë pauzuar gjatë Ramazanit, domethënë nuk kanë agjëruar disa ditë, dhe dëshirojnë që ta plotësojnë me 6 ditët e Shawalit, është më mirë që t'i agjërojnë ditët kaza të Ramazanit,
E pas këtyre ditëve t'i agjerojnë 6 ditët e Shevalit. Kjo është, dhe më thonë, me konsenzus gjithë djetarve. Mm-hmm. Ndërsa, a bënd t'i agjerojmë 6 ditët e Shevalit, e t'i shtyjmë këto ditët e pauzës, dhe më thonë gjatë Ramazanit, prishës e agjerimit për shak të ciklit, t'i shtyjmë gjatë vitit, këtu kanë diskutuar djetarë dhe disa, dhe më thonë, kanë logaritur që nuk arrijet shpërblimi. Duke u referuar në atë se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë ai që agjeron Ramazanin dhe e pason me 6 të Shevalit. Domethënë ai që agjeron Ramazanin komplet. Ndërprerja e Ramazanit për shkak të ciklit nuk ja ka mundsuë femrave që të agjerojnë muajin komplet. Dhe automatikisht 6 ditët e Shevalit nuk janë duke e pasuar muajin Ramazanit. Dhe për këtë arsye kanë thënë nuk lejohet, por nuk arrihet shpërblimi. Përveç nëse plotësohen. Mirë po, kjo është një mendim i dietarë, ku disa të tjerë janë më tolerant këtë aspekt, ku thonë se Allah subhanahu wa taala me arsye u ka lejuar që të prishin agjerimin. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë kush agjeron Ramazan. Ato gra e kanë agjeruar Ramazanin si muaj. Ditët të cilat i kanë prishur kanë arsye. Për të cilat nuk janë të obliguar që me njëherë t'i agjerojnë pas Ramazanit. Dhe më thonë, obligueshmëria e kazas, të agjerimit kazas, nuk është i detyruar me njëherë pas Ramazanit. Është gjatë tër vitit. Atëherë, na nuk mund t'i imponojmë grave që t'i agjerojnë me njëherë pas Ramazanit. Nërsa pejgamberi sa më ka thonë që 6 ditët janë të Shevalit, ato nuk mund t'i shtyjmë. Atëherë, ajo që nuk shtyhet ka përparësi para asaj që mund të shtyhet. Dhe në bazë të kësaj themi Allahu e di më së miri, ato që munden le t'i agjerojnë për siguri. Por ato që nuk munden dhe janë të lodhur ndoshta për Ramazanit, por nuk kanë dëshirë të ju ikin 6 ditët e Shevalit, le t'i agjerojnë 6 ditët e Shevalit e pastaj le t'i plotësojnë ato ditët kaza dhe automatikisht pas, në këtë rast kanë një muaj të tërë në dispozicion. E kanë një muaj të tërë Ramazanit, pastaj edhe t'i zënë edhe 6 të tjera apo. Po, kjo do të ishte më e mira, më preferuara për ato që kanë shëndet dhe mundësi se tash akoma jemi në verë, është pak vështirë. Mirë po, ato të cilët kanë pak vështërsi, por nuk kanë dëshirë me ju ikë 6 ditët e Shevalit, leti agjerojnë. Mm-hmm. Leti agjerojnë ditët e Shevalit, nërsa ditët e kompenzimit mund t'i bëjnë edhe më vonë. Allahu e di më së miri. Të shohim nëse kemi telefonatën e radhës, apo regjia kemi telefonat. Kalojmë hoqë tani me pyetjet e tjera, cilët janë të shumta që na kanë arritur me SMS. Thotë, selam aleikum, jam një motër nga Gjilani, unë i fali 5 kohë të namazit edhe namazin na file ditën e fali. A e kam mirë apo jo? Ka gjatë ditës fali namazin na file? Po, sigurisht e rëndësishme është falja 5 kohëve të namazit, farz. Plus farzëve neve, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar që të falim edhe disa rekate namaz, sunet të regullt, që janë 12 rekatet, e sunetet gjatë ditës që janë 2 para farzit, 4 para drekës, 2 pas drekës, 2 pas akshamit dhe 2 pas jacis, të cilat bëjnë 12 rekate, i cili çdo besimtar i fal këto 12 rekate, Allahu ja ndërton një shtëpi në xhennet. Plus këtyre, nëse don besimtari me u fal namaz nafile gjatë ditës, duhet të kemi kujdes në një çështje. Se janë disa kohë në të cilat është ndaluar falja namazeve nafileve. Do thonë janë kohët të cilat ndalohet, si që është prej farzit të sabahot, pasi të falet namazit sabahot, deri pas 20 minuta pasi të lindjeli, është ndaluar të falemi. 20 minuta ose 15 minuta pas lindjes së djelit, deri në kohën kur djeli është në kupë të qelit, është e lejuar. Po sa djeli të arrin në kupë të qelit, do më thonë për disa minuta, 10-15 minuta, deri sa të lakon, edhe kjo kohë është ndaluar. Mes këtyre dy kohëve, domethënë falja namaz nafile është shumë e preferuar, domethënë është në këtë rast para drekës e kemi namazin duha. Mm-hmm. Pas drekës derisa të falet ikindia, prapë është kohë e lirë, mund të falim nafile. Prej namazit të ikindis, farzit të ikindis, deri në namazin e akshamit, kjo kohë është e ndaluar, ku nuk lejohet të falim namaz nafile. Pastaj prej namazit të akshamit e deri para sabahut, e tërë kjo kohë është e lejuar që të falet namaz na file, duke falur nga dy, kjo është praktika profetike e faljes e namazit të na file. Po, inkuadrojmë tani telefonatën e radhës, cila është në linje, për shëndetje. Po, telefonata për shëndetje.
Alo? Alo? Tamam. Alo? Po, po i dëgjojmë, fillimisht i lutem largoni nga televizori që të mund t'ju kuptoj më mirë. Unë, mishë, do shta me rubot, kje se si vjetë nuk kam agjinu, bire vjetë po janë në mosh, e sa duhet me vanë dërqat e ku? E keni fjallën për zëqatin, apo ndoshta për sadakan fitrin? Edhe për sadakan, për me qënë si jam në moshë, unë si vjetë nuk kam mutë me minu. Po. Po, ju falënderit që na telefonuat, atëre hoqë, është koha kur edhe jepin fitra, atëre... Po, është koha fitra, me gjithse pyetja me sa duket ka të bëjmë me fidjen, që është shpagimi i mos agjerimit. Gratë dhe burrat në përgjithësi të shtyrën në moshë, të cilët nuk mund të agjerojnë, apo ata të cilët edhe nuk janë të shtyrën në moshë, po kanë ndonjë sëmundje e cila është e vazhdueshme dhe nuk shpresohet shërimi plot prej saj, ata janë të porositur që të mos agjerojnë, qoftë nga ana e mjekut, po edhe fetarisht për arsye të ruajtjes së shëndetit. Dhe të tillët të cilët nuk agjerojnë gjatë muajit Ramazan, për çdo ditë të cilën han ushqim, duhet të shpaguajnë një ushqim ditor. Atë mund të paguajnë, do më thonë privatisht, do më thonë nëse njohin do një skamnor i cili ka nevoj për ushqim ditor, ja paguajnë një personit për 30 dit, ose 30 personave për një herë në një gosti, ose mund të paguajnë, do më thonë të japin të holla dikujt, nëse nuk kanë do një të afrëm, që të arrin ato të holla të një person i cili i meriton ato për shkak të prishjes së Ramazanit. Ose mund të paguajnë te bashkia islame, do të thonë me ato kupona të cilat janë 2 euro apo 5 euro, varësisht nga ushqimi që konsumon në shtëpi, sasia dhe cilësia, edhe ashtu edhe paguan, do të thonë, në shpagimin. Po. Ne të inkuadrojmë telefonatën e radhës apo hoxhë kishte përmendur edhe zeqatin kujt duhet të japin? Sa i përket zekatit, sadakatul fitrit, ajo zekati jepet skamnorve, nevojtarve, atyre të cilët, do më thonë, nuk e kanë të siguruar buxhetin vjetor. Do më thonë, çdo person i cili nuk e ka të siguruar buxhetin vjetor të veshmbathjes, ushqimit, pijeve, do më thonë, gjërave elementare të ilaçeve dhe shpenzimeve të domosdoshme të jetës, ata persona e meritojnë, do më thonë, zekatin. Atyre u jepet zekati. Sa i përket sadakatul fitrit, për parësi kanë ata të cilët nuk e kanë të pranishme drekën e bajramit. Ata janë parësor. Por, duke pas parasysh që kjo është rast i rrallë ndoshta, atëherë çdo person i cili, dhe më thonë, logaritet në kategorinë e skamnorve dhe të varfërve, atyre u jepet zekatu. Nëse nuk kanë të afërm dhe në rreth, dhe më thonë, është zgjidhja e lehtë që është ofru prej bashkisë islame, ku paguhen kuponat për sadakatul fitrit, të cilat fatmirësisht, do të thonë, shkojnë në ushqim për studentat dhe nxënësit e medresisë. Do të thonë, edhe pse ajo jepet në parë, prap transferohet në ushqim. Dhe besoj që me këtë arrihet ajo çka kërkohet nga objektivat e shariatit në sadakatul fitr. Po sigurisht që janë këto dy ditë të preferuara pra sot edhe nesër. Si do të thonë, këto janë dy ditët më të mira. Më e mira koha më e përshtatshme për dhënien e sadakatul fitrit është para namazit të sabat. Në mëngjesin e hershëm, që ata familjar ta kenë ushqimin e asaj dite të gatshëm. Mirë po, për shkak të siguris, është më mirë edhe pak më herët që të mos jesim në momentet e fundit. Po, inkuadrojmë tani telefonatën e radhës, shpesojmë që të ne përshkruaj Ramazanin kjo telefonat. Përshëndetje. O, bra. Halo. Po, selam aleikum. Një dita. Mirë dita, zonë. Dita me vetë hodja, unë jam me depresion që vetë vjetë, edhe gjënajtë ashtu Ramazanin. Nuk e kuptuar, nuk keni qartë? Jam që vetë vjetë me depresion. Të thëta është mëkat që ju po agjeroni Ramazanin. Po, gjënajtë e gjënajtë. Atëre zonjë, do të na përshkruani të pak se si kaloi kjo muaj, ky muaj i madhrishëm në shtëpinë tuaj. Shumë lehtë, shumë mirë, pak në vetë u konë, po shumë mirë.
Dhe i kemi. Edhe hapa që kam ti që më sfer, edhe të ditën të fletë një kom kalu. I keni bërë tashmë gjitha përgatitjet për festën e Bajramit? Po. Atëre, sa kanë ndikuar Ramazani tek ju? Shumë mirë. Shpresojmë që... Dishit ma përvekisari, ma gjithus, ma zdi, atë në tregu. Shpresojmë që Zotit tua mundësoj që të prisni edhe shumë Ramazanit të tjera. I faleminderit që na telefonuat. Mirë pafshim. Atëre hoqë, si do të komentonit pyqen, sepse ka 10 vite që është në depresion dhe po agjeron. A ka më katë? Dhe më thonë, fetarisht, se cili person, musliman, i moshë rritur, i shëndosh e ka obligim agjerimin. Tash, njerëzit të cilët janë në terapijat të ndryshme dhe kanë nevoj të përdorin barna. Mirë po, agjerimi nuk i pengon ata, sigur se në këtë rastin e zonjës së ndëruar, ku kishte shumë lehtësi. Kishte lehtësi, ka përballu Ramazanin lehtë, terapinë e ka kufizuar kohë të iftarit dhe syfyrit. Mm-hmm. Atëherë agjerimi është më i mirë, përderisa, domethënë nuk e dëmton shëndetin. Nëse Allahu na ruajt, domethënë agjerimi na shkakton dëm në shëndet, atëherë Allahu subhanahu wa taala nuk na ka ngarkuar më shumë se atë që mund të bëjmë. Përkundrazi, në disa raste prishja e agjerimit është obligim dhe agjerimi është i ndaluar. Pse? Se shëndeti ka më shumë rëndësi. Allah subhanahu wa taala na ka obliguar agjerimin që t'i afrohemi atij, por edhe na ka obliguar ta ruajmë shëndetin dhe me ruajtjen e shëndetit ne i afrohemi atij. Dhe në të dy rastet ne adhurojmë Allahun dhe ai është i kënaqur me ne, qoftë në prishje të agjerimit, qoftë në agjerim. Secili domethënë le të bëhet hoxh i vetvetes. Dhe më thonë, asë mos pyët hoqë, asë mjekë, e din shëndetin e vetë, mund të agjeroj. Le ta provoj, ditën e parë, ditën e dytë, nëse nuk mund të qëndroj, e prish agjerimin. Nëse mund të qëndroj, mjeku nuk mund të thotë mos agjero se dëmtosh kur ajo e din vetë vetën se është shëndosh e mirë. Pa, para kjo ishte një shembull mjaft i mirë. Pra, të shohim nëse kemi një telefonat tjetër si duket po për shëndetje. Selam aleikum. Selam aleikum. Aleikum selam. Do është ta një pyetje, hojdes? Po, pa tjetër, po i dëgjojmë. Zekatin ku se japim, a bëjmë pas jetër të jetë dhëmë si namazlja, po kemi të drejtë japim edhe një lirë të smurë. Mm-hmm. Po, është e qartë, zonjë, ju do të na e përshkruani muaj në Ramazanit si e keni kaluar? Po, është shumë muaj i bukur për të gjithë agjeruës, sidomos ato që janë musliman dhe shqiptar. Qka ju ka bërë që ju të veçoni në këtë muaj? Aleikum selam, si duket telefonuesja nuk mundit të përgjigjit mëtej, por pyetja sa ishte, zekatin atë duhet pa tjetër të japim namazlive, apo edhe të tjerve? Zekati është një prej 5 themeleve kushte kryesore të muslimanit, për ata të cilët kanë mundësi me dhënë zekatin, që në ditët e sotme parafërsisht vlera për të cilën ai person i cili e ka nën posedim, që është dikon 3500 euro, duhet të jap zekat. Kujt i jap zekatin? A namazdive atë tjerve? Përparësi ka namazdit, na besimtar duhet ta ndihmojmë njëri tjetrin. Le të jetë ajo një motiv, domethënë që lidhja fetare është më fort se çdo lidhje tjetër. Mirë po, nuk është patjetër që të jetë domethënë prej namazdive. Sepse, dhe më thënë, një prej kategorive të dhënjës e zekatit është edhe ata të cilët janë jo besimtar, mirë për ma antë të zekatit dëshirot përfitimi zemrës, afrimi në islam, paracitja e madhështisë e islamit para ti. Në këtë rast, ndoshta, dhënja e zekatit do të ishte një ndihm financiare për atë që nuk falë namaz, po të njëjtën kohë ndoshta do të ishte një motiv që ai t'i kthehet Allahu subhanahu wa taala, sidomos në këtë rast konkret që përmend me sëmundje. Njeriu i sëmur dhe nuk fal namaz, si mendon ta kaloj jetën? Kush është ai i cili na ka jetën dhe vdekjen në dorë? Sëmundjen dhe shërimin është Allahu i madhruar. Nëse ne nuk i kthehemi atij me lutjet tona, kujt do t'i drejtohemi? Çfarë do bëna bën ilaçi nëse Allahu subhanahu wa taala nuk jep leje për shërim? A mund të ndalë dikush vdekjen, a ka pasur mbret dhe i pasur që i ka ndalu vdekjen,
dhe i ka ndalu sëmundjet, nuk ka mundësi. Ajo është Allahu i madhruar të cilit duhet t'i kthehemi. Për të kthyer konkretisht pyetjes, lejohet dhënia e zakatit atyre që nuk falen, me shpresë se ata do të kthehen. Domethënë, lejohet të jetë dhënia e zakatit me një duke u pasuar me një porosi, me një këshill që le t'i kthehemi Allahut, sepse te ai është shpëtimi, shërimi dhe lumturia. Po inkuadrojmë telefonatën apo ka dështuar kjo telefonat? Kalojmë me pyetjet e tjera. Kemi pyetje hoç të cilët kanë ardhur më herët, por nuk kemi arritur që të përgjigjemi. Është pyetja e radhës thotë: "Selam aleikum i nderuar, a mund të më sqaroni kohën e iftarit dhe sifirit? Kur duhet saktësisht të bëjmë iftar dhe sifir, sipas vaktis së takvimit apo sipas disa selefëve që iftari është 5 minuta para kohës normale e sifiri deri në ora 4:30, pra 45 minuta nga koha e takvimit." Pra është kjo pyetja hoqë që na ka shkruar ky shikues, ndërsa fillimisht do të shohim nëse kemi telefonat. Jo, nuk kemi telefonat. Do t'i përgjigjemi hoqë kësaj pyetje. Koha e iftarit dhe koha e syfyrit fetarisht është e përcaktuar. Por njohja e kësaj kohe është çështje që njerëzit dallojnë. Do të thonë koha e iftarit është me perëndim të diellit. Në atë moment që perëndon dielli, automatikisht duhet të bëhet iftar. Koha e syfirit, në atë moment që del agimi i sakt, dhe më thonë drita e parë e mëngjesit, e hershme, e horizontale, sepse kemi agim të rreshëm dhe agim të vërtet. Agimi i rreshëm është dritë vertikale që del në horizont, dërsa drita horizontale cila del, ajo është, dhe më thonë, dalja e syfirit dhe filimi i sabahut. Pa. Por, kush din të matë këtë në kohën e sotme, është nuk është çështje e lehtë. Tash me dal disa djem, domethënë që ndoshta a kam përvojë apo nuk kam përvojë. Në anën tjetër me lan takvimin i cili domethënë me dekada e ka besueshmërinë tonë, nuk e di sa është arsyeshme. Por ai person i cili din ta mot kohën në mënyrë natyrale, domethënë e njeh lindjen e diellit dhe e njeh lindjen e agimit, atëherë ai nuk bazohet as takvim, as në internet, as në fjalë dikujt, as kërkujt. Ai e mat vet. Ai që nuk din, e jonja është t'i pyesim ata që din. Ata që din për neve janë, domethënë, kompetent për të dhënë fetva në këtë troje tona, janë bashkia islame. Dhe ne i besojmë takvimet që ata e kanë shpallur. Përveç nëse jemi të bindur, që thash, domethënë, nëse njeriu vet din ta mat kohën, atëherë ai beson vetvetes, askujt tjetër. Përndryshe, ajo që neve na është servuar dhe na është paraqitur nga bashkia islame, ajo duhet të respektohet. Sigurisht ne edhe kemi pasur një intervist me përpiluesin e takvimit, pra Hoxh Hajrullah Hoxha, i cili ka dhënë detaje dhe shikuesit normalisht se mund t'i kthehen QSI-s dhe të shohin se çfarë ka thënë ai. Do t'i inkuadrojmë tani një telefonat tjetër. Përshëndetje. Selam aleikum. Aleikum selam. Do shoh me apo Hoxh si pyetje shumë kënd e kompo që më jep. Po? Në një të se që e kanë bu i këto me ujë, do me thonë një në shumë njëre kanë falë akshomin. A duhet ashtu apo me hongë rëbë bëf me krye, ma ndekë mu falë. Po, është e qartë pyetja juaj. Aleikum selam, faleminderit që na telefonuat. Atëre Hoxh. Praktika e iftarit dhe faljes e namazit. Sigurisht familjet kanë edhe tradita dhe praktikat të ndryshme. Është mëse, dhe më thonë, e udhës që iftarit të bëhet me njerë sa të fillon e zani akshamit, jo të pritet dhere sa të përfundon, qoftë me hurma apo me uj. Dhe tash, varet prej personet, nëse personat që kanë agjeru, me pirjen një gote uji, e ndin vetën të leht për ta falin namazin, ata duhet ta falin namazin më mirë. Për arsye se nëse vazhdojnë me ushqim, edhe vënohet namazi, edhe pastaj falja namazit për organizmin është më i rënd. Për atë arsye, ata që kanë mundësi me fal namazin dhe kanë pak sabër për ushqim, është më mirë ta falin namazin. Por nëse janë shumë të urritur, shumë të lodhur, atëherë edhe ai namaz nuk e ka efektin e vet. Sepse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, nuk ka namaz kur është sofra e shtruar. Që do të thotë se le të hajnë ushqim pastaj le të falen. Ndoshta praktika më e mirë do të ishte me pi pak ujë, me pi edhe një supë ose diçka të lehtë sa për ta falur namazin.
E pastaj le të hatë ushqimi, dal nga dal, se ne shojmë familjet tona, hatë ushqim, e pijet qaj, e shikon serialet, e tu thire zoni acis, që të falnat shpejt e shpejt. Kjo nuk është në regull, sepse kohë namazit akshamit është shumë ngushtë. Pa, të shojmë nëse kemi një telefonat tjetër, regjia, pa, inkuadrojmë telefonatën. Ka ikur kjo telefonat, të shojmë pyetjen e radhës se çfarë thotë. Esselamu alaikum, një motër ju përshëndet. Kur kam pasur 15 vite, kam bërë gabime, tani kam 20 dhe jam shumë pishman, shumë jam penduar. Edhe mësit kur po vinë, tani nga ana e djalit, kur po pyesin shumë, po flasin keq për mua njerëzit dhe puna po prishet, çka të bëj? Zoti ju shpërbleft. Lësë Allah në subhanahu wa ta'ala që ta ketë pranuar pendimin e sinqertë, dhe të përgëzoj motër e nderuar që ky pendim, domethënë, është një dhuratë prej Allahut subhanahu wa taala, të cilën nga e cila dhuratë janë të privuar shumë njerëz. Ajo që ka ndodhur para se të ndodhë pendimi në moshë të re, përveç Allahu subhanahu wa taala e fal atë gabim, ai ato gabime dhe i shëndron në vepra të mira. Për atë në raport mes teje dhe Allahut mos u brengos fare. Sa i përket njerëzve, kjo është fatkeqësia e të metës njerëzore. Njerëzit të llogaritin për të kaluarën, nuk të llogaritin për gjendjen në të cilën je. Cili prej neve nuk ka gabime? Cili prej neve nuk ka kaluar kohë për të cilën është i penduar dhe nuk ka dëshirë ta përkujtoj? A nuk është e udhës që njerëzit të falin, të mbulojnë të metat? Cili njeri është që, domethënë, këtë rast konkret që shkon me lyp vajzë e vet nuk ka gabime? Domethënë, le të jemi pak më real, më në tokë të bukës që thot populli. Dhe le ta gjejmë çiftin i cili na përshtatet, duke lutur Allahun subhanahu wa taala që Allahu t'i beqatoj të rit dhe t'u jep sukses në jetë dhe të mos kujdesen shumë për të kaluarën. Nëse familja është e mirë, vajza është penduar ose djali në anën e kundër është penduar, çfarë do që të ketë bërë keq? Allahu le të mos refuzojnë familja. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur ju vjen juve dikush me fe dhe moral të mirë, mos e refuzoni, sepse do të bëhet kaos në tokë. Allahu pejgamberi sa ka theksuar dy gjëra, me fe dhe moral të mirë. Domethënë, plus fe duhet të jetë edhe moralin e mirë. Le të mos refuzojnë, sepse domethënë kështu ndodhin kaose, mbesin vajzat të pamartuara, ndodhin çrregullime në tokë. Prishet, domethën, konstrukti i përhapjes së popullsisë, domethën nuk ka shtim popullsisë, mbetin gratë veja, bëhet një kaos, një rrëmuj për të cilën pastaj si të gjejmë zgjidhje. Por domethën ne të jenë më tolerant këtë pikë, le të martojnë të rinjt dhe të mos domethën thellohen në detaje të shumta, sepse ato shkaktojnë domethën në kokëqarje të mëvonshme. Inkuadrojmë tani telefonatën e radhës e cila është në linjë tashmë. Përshëndetje. Po, telefonata, përshëndetje. Alo? Po? Alo? Po, i dëgjojmë. O të më dëpitano, o gju... Natin e namaz, këtë mërgjë dhe të këvanja. Po, i falinderit që na telefonuat dhe i falinderit për pyetjen. Atër e hojgjë ishte në gjuhën boshnjake dhe thot namazi natës kur është i preferuar që të falet? Dhe si të falet? Si të falet. Namazi natës është një namaz vullnetar për cilin nuk e kemi obligim, por shpërblimi për cilin është shumë i madhë. Allah subhanahu wa taala i ka lavdëruar ata të cilët falin natën dhe përkujtojnë Allahun. Koha më e mirë e faljes së namazit të natës është pjesa e tretë e natës. Për arsye se në këtë pjesë të natës dhe Allahu i madhëruar nga lartësia e arshit zbret në qiellin e kësaj botës për t'ju përgjigjur lutjes së besimtarit. A ka kush që lutet ti dhuroj? A ka kush që kërkon falje ta fal? Është koha më e mirë e natës, pjesa e tretë. Por prej namazit të yatsis deri para agimit mëngjesit, cila do prej këtyre kohëve që të fal namaz është mirë me kujdes që të përfundoj me namazin e vitrit. Le të falet 2 nga 2 rekate dhe përfundimi të jetë tek. Dhe kështu do të thonë kryhet namazi natës. Po. Po regjia. Po, atëherë kemi dikush që na
na ka thirrur special sot. Kë e kemi në lidhje? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Aleikum salam, më duket zëri i hoqës e krem, apo jo? Po, po jarë, ju përshëndes juve dhe Sheikh Lokmanin po të tërës. Hoqës si jeni ju? Mirë, falenderit që është këtëzova rastin, thash, ma tjetë emisioni i fundet të paracitem, që përshëndes juve dyve, jeni shumë të mrekullueshëm. Faleminderit. Po jam duke mendu që terminin e ditës gjumë me ja falë Sheikh Lokmanit krejt, për arsye se me të vërtet ma i kanë që ma shtë onë sonë. Desha Bujar që përgëzoj për emisionin gjithësësi. Faleminderit, hoqë. Por një kosisht e o t'i përshëndes gjithë shikuesit e PIS TV-s që vërtet për kësaj anës të ekranit për e vrej se është shumë interesant, do më thonë t'i do gjosh paracitjet e shikuesve, interesimet e tyne, brengat e tyne, ma dje dhe komunikimi sigurisht që është nivel dhe nuk mujta me uduru për paracit. Një kosisht me uru, me u lutë edhe publikisht që gjithë këto shërbime që i kemi bo, e kam fjallën për ato individuale, Hajarim, Ramazan, Lezimi Kur'anit, që Allah të ne i pranoj, por një kosisht edhe juve, statit për PIS TV-s, këtë knaqësi që ne e keni dhuru dhe këto për FM pa kur farë modestie, të bëj të rezistrojnë rezistën e vekra e tuaj e të mirët, në të vërtet Ramazani i këti viti ka qenë shumë special, sigurisht. Po, hoqë, normalisht nuk duhet që t'i ikni pyetje simet, na i përshkruani se si keni kaluar gjithë këti muaj, kemi ko që nuk kemi takuar. Po, me të vërtet, kjo Ramazan edhe që ka arë në një koni cilën neve jemi friksu përshka këtë gjatësisë të ditës, edhe përshka këtë vapës. Me gjitha të, kur kemi vinë Ramazan, kemi gjithë një shka krejt tjetër. Me një fjallë, ajo qkafit jemi friksu, nuk e kemi gjithë mjërësine Allah të shiklojë. I cili ne ka lecu shumë Ramazane dhe me dëvërtet, ata cilët kanë qenë me vullnet, ata cilët kanë qenë me zëllë në këtë drejtim, pa dyshim që janë darë shumë të knashëm me azerimin e Ramazanet. Po flasë tash për Mitrovic, duke qenë se pjesë ndërmuse të kohë se kam kalu në Mitrovic, do më thonë në gjamin time dhe me gjematin tim, me dëvërtet e kemi përjetu një atmosferë cila ka qenë shumë e këndshme dhe e cila me një farmënyre përjetohet edhe nuk mund të përshkruat, mirë po begatit e Allah dhe janë të pafundme dhe ne vetëm dhe t'jemi mirë një asë ati për gjitha të begatit që lëtë në i ka dhanë. Po, atëre hoqë, ne i falenderojmë që në telefonuat, në nderuat me këtët telefonat dhe në bët një surpriz që faktikisht ne nuk e pritëm, ju falenderit shumë. Ju se më drejtën unë që prej fjellimit Ramazanit të mbastë para qitën mirë, po është këndohë atët duke qenë sërës në emisioni i fundit, respektivisht e gjumaja e fundit e Ramazanit, dhe më ndohë se këtë knatësi cilën në e ofrut ju, mu personalisht edhe familje si me shpresoj edhe gjithë muslimanëve që ju përtilin, fjesë që japë një falenderim duke unif nga parimi a i që nuk i falenderim njerëzit dhe nuk është mirë njësë ndaj tyne, eventualisht të rëzikon të mosjet mirë njësë asë ndaj Allah të të qiplot. Sigurisht. Që ne i falenderojmë Allah të të qiplot që ne ka vonë në tim të tjemi shësri me juve kur po tjemi ko. Allah e shumë vrej. Ju falenderit, miru pafshim me të mira, hoqë ndëruar. Atëherë, hoqë... Allah ndëroft, hoqë në krimin, me dërtit me këto fjallë vesë se në bërit të turprohemi. Aja është hoqëa jonë, para se tjetë hoqëa dhe i shikuzve. Dhe këtë karikë që une kam zënë për këtë periud kohurër është përshka këtë angazhimit të hoqës, e jo që une meritoj para ti medal në ekranët e vizive. Me gjithatë, Allahu ndërof për fjallët e mira dhe edhe unë po e vrej knacin familje tona me për cilin e misioneve, si janë të knaqër dhe falendrojmë Allahun që në është dhënë kjo mundësi që t'i ofrojmë popullit tonë Shqip folës, islamin e pastër, islamin e drejt, i cilë është mesatar prej mesatar në mes të neglijenësës dhe ekstremizmit, është një islam që kemi nevoj për ta, që na i knatë shpirtin dhe na qëtësën zemrat. Po, do t'inkuadrojmë edhe telefonatën e fundit për sot, sepse minu këtë atë ka nikur, për shëndetje. Për shëndetje. Po, me këpë flasin. Po, atë një e pritje për hodë, gjënë. Po, pa tjetër? Mama ime është të Peru edhe e ko se po një veshtje që ka a mund më edhe një këshila e ko për është për bebinu? Êshtë e qartë pyetja juve, do të donit nga përshkruanit muajin Ramazanit? Si e kaluat? Iku telefonate, falenderojmë që nga telefonoj.
E kuptuat pyetjen hoqë? Po, nëna e shikuesit nuk e ka një veshk dhe qëfar është dispozita agjërimit për të. Mund të themi, dhe më thonë, në mënyrë generale se ata të cilët kanë nevoj fizike për ushqim dhe pije, për terapi mjekësore, nuk e kanë të obliguar agjërimin. Por, ne dim raste që me një veshk, mirë po e ka, dhe më thonë, trupin, shëndetin e mirë, deri dikusa që mund të apërbaloj agjërimin. Atëherë, ja lëmë, dhe më thonë, përgjigjen vetë shikuese, që nëse një veshk nuk funksionon si duhet dhe nuk mund që të apërbaloj agjërimin, ka nevoj për të pirë ujë më shumë, për ushqim, për terapi, për ilaqe, për gjera, atëherë Allah subhanahu wa taala nuk e ngarkon asë një person më shumë se që mund të baj, të bartë. Dhe në këtë rast, se cili person që e prish agjërimin, duhet të shpaguaj një ushqim ditor, për një skamnor, për një nevojtar, dhe më këtë lirohet dhe amnestohet nga obligueshmëria e agjërimit. Po, atëherë hoxhë, unë dua nga ju një urim në fund për besimtarët cilët kanë agjëruar deri më tani dhe pas nesër është festë. Falëndrojmë Allahun e madhruar, Allahun i cili na dha shumë begati dhe dhunti, na mundësoj që të arrim këtë muaj dhe t'i dalim në fund, ku me të vërtet kemi përjetuar kënaqësi të mëdha shpirtërore, po edhe fizike, e kemi lehtësuar trupin ton nga ushqimet dhe pijet. Si do të agjeronin këtë vap? Nuk mund të agjerojmë, çfarë do të bëni? Krejt këto ishin vetëm disa fjalë të cilat besimtari i futin një vesh dhe i nxorrin nga tjetri. Mbetën fjalët e tyre, do më thonë të kota. Ata nuk agjeruan, ne agjeruam dhe përfituam. Do më thonë shëndetin me agjerim, e forcuam, e lehtësuam trupin ton. Shpresojmë që edhe të Allahut kemi arritur shpërblime me agjerimin ton, me faljen ton, me leximin ton të Kur'anit, me sjellën e mirë ton si agjerues. Do më thonë kemi arritur shumë të mira. Na vjen keq për ata të privuarit. Me të vërtet janë të privuar. As nuk na pengoj vapa, as nuk na pengoj koha e gjatë, as nuk na pengoj puna, as vështirësit për të agjeruar. Agjeruam ashtu si Allahu na porositi, duke shpresu kënaqësinë dhe mirësit e Allahut që ka përgatitur për agjeruesit. Los që besimtarve musliman Allahut ja ketë pranuar këtë muaj të agjerimit, adhurimet e tyre, faljet, namazin, bamirësit, dhuratat, zekatin, fjalët e mira, sjelljet e mira, letë të jemi shembull në Ramazan, letë gëzohen njerëzit që po vjen Ramazani. Subhanallah, të na, dhe më thonë me vitet e tëra përmendet, tash Ramazani, qysh kemi me bajt, qoftë vjerin, apo plakën, apo gjyshin, apo burin, apo, subhanallah, në vend se të themi, erdhë Ramazani të lumë të na, të lumë të na që vjen kjo Ramazan e ka me na qetsu, ka me na sjell harmoni, sa e sa familje nuk e hajnë drekën bashkë. Do më thonë, djallin pun, burnin pun, nana, poshtë, do më thonë, një shthurje familjare. Vjen iftari e bashkon familjen, vjen syfyre e bashkon familjen, falet namazi, shkojnë taravi bashkë. Me të vërtet, kemi përjetu kënaqësi të pa numërta. Lësë Allah të na i pranoj dhe gjitha. Uroj, vlezër të nderuar dhe motra, besimtar, shikues të emisionet të PIS TV-s dhe gjithë besimtarët në troje tona, të kalojmë një bajram të qetë, me gëzime, me urime, me përshëndetje, me vizita, me lidhje farefisnore, të kemi një bajram të hareshëm, të dëfrehemi ma që Allahu subhanahu wa taala na ka lejuar, që të mos e prishim madhështinë e Ramazanit në ditën e bajramit. Me të vërtet, kjo është një gjë që ndodhë të vendet tona. Letë gëzohemi, letë kënaqemi, letë madhërojmë Allahun, dhe le të shpresojmë shpërblimin e Allahut, urime, festa e bajramit, kalofshi qastet e lumtura, të bukura në xhirin familjar dhe kudo që jeni, Allahu ju bekoft, wassalamu alaikum. Hoxhi, faleminderit edhe njëherë. Të nderuar teleshikues, këtu erdhi fundi emisionit të sotëm të Drejt për Drejt, kushtuar muajit madhërisëm të Ramazanit. Lejoni që në emrin tim dhe në emër të stafit realizues të këtyre emisioneve, t'ju falenderojmë përzemërsisht për telefonatat tuaj, për kontributin tuaj me inkuadrime dhe me mesazhe që na keni shkruar. E njëherë të përshëndesim edhe njëherë Hoxhën e nderuar, i cili na befasoi me telefonatën e tij dhe me fjalë të arta që na i dha, që ne padyshim se nuk e meritojmë gjithaq, por ja që Hoxha na nderoi me telefonatën e tij.
Ju falënderit edhe një herë që na ndoqët deri në takimet tonë të radhës. Selam aleikum dhe urime feste. Oh.